Punime në kampin e pritjes e migrantëve të palishëm që kapen nga autoritetet italiane kanë përfunduar. Si në Shëngjin edhe në Gjadër, ambientet janë marrë në dorëzim nga autoritetet italiane. Me përfundimin e kësaj faze, i hapet rruga edhe dërgimit të klandestinëve të parë, që do të qëndrojnë aty deri në marrjen e përgjegjësisë për refuzimin ose jo të kërkesës. Ashtu siç edhe shihet nga pamjet, tashmë gjithçka është gati. Fillimisht klandestinët do të ndalen në Shëngjin dhe më pas kontrolleve do të zhvendosen në Gjadër. Sipas marrëveshjes në të njëjtën kohë aty nuk mund të qëndrojnë më shumë se 3000 persona. Shpenzimet si për qëndrimin dhe çështjet shëndetësore do të paguhen nga buxheti i Italisë.